Namik Mengshi është kandidati i cili do të sfidojë në zgjedhjet e 30 qershorit Ilir Gjakollin për bashkinë e Pogradecit. Namik Mengshi vjen i propozuar nga Partia Kombëtare Konservatore Elbenia me kryetar Kujtim Gjuzin, një nga deputetet më të rinj të Kuvendit të Shqipërisë. Emri i të riut Namik Mengshi ka dalë jo më larg se dje pasi Partia e Kujtim Gjuzit ka dorëzuar pranë KZAZ-s numër 67 në Pogradec edhe listën shumë emërore për këshilltar në Këshillin Bashkiak dhe së bashku me listën edhe emrin e kandidatit. Në fakt, deri dje u mendua se gara do të zhvillohej me një kandidat, por tashmë Ilir Gjakolli i Partisë Socialiste e ka një kundërshtar në zgjedhje, i cili do të kërkojë votat e pogradecarëve për të qenë edhe drejtuesi i parë i bashkisë që aktualisht drejtohet nga Eduard Kapri. Ndërkohë, ende nuk ka asnjë sinjal nga kryebashkiaku aktual nëse do të jetë pjesë e zgjedhjeve apo jo, pasi edhe nëse do të përfshihet, ai do të mund të futet vetëm si i pavarur, pasi Partia Demokratike nuk u regjistrua në zgjedhje në Komisionin Qendror.